në takimin me shqiptarët e diasporës. Mori fjalën Edi Rama, armiku më i egër i kombit shqiptar pas Enver Hoxhës. Ai është armik i egër i interesit kombëtar, i vokacionit perëndimor dhe vetë ekzistencës së shqiptarëve si kombë. Njëkohësisht është dhe hajduti më i madh i të gjitha kohrave i fondeve dhe pasurive publike të këtij vendi. Edi Rama, si argati Vučićit, u angazhuar direkt në projektin e ndryshimit të kufive dhe ndarjes së Kosovës. Pas dështimit të këtij projekti antishqiptar, ai bashkë me patronin e tij Vučić dhe veglin e tyre Zajev, themeluar në samitin e Novi Sadit, mini Schengenin ballkanik apo Ballkanin e hapur. Në hartën zyrtare të kësaj aleance trilaterale Beograd-Tiranë-Shkup, Republika e Kosovës paraqitej e integruar tërësisht brenda hartës së Serbisë së Madhe. Kjo aleancë, që de facto dhe de jure sankciononte hegemoninë politike dhe ekonomike të Serbisë në rajon, rikthimin në një farë mënyrë të mini Jugosllavisë të dominuar nga Serbia, u mbështet haptas dhe fuqishëm nga Sergej Lavrov dhe përfundoi në koshin e turpit të historisë, pasi u hodh poshtë nga vendet e tjera të rajonit dhe Bashkimi Evropian. Do t'jetë një revolte fuqishme e qytetarëve shqiptar në mbrojtje të interesave tyre më jetike, luftës kundër korrupsionit shtetit ligjor, mbrojtjes nga vjedhjet e Edi Rama dhe qeveritarët, në mbrojtje të vokacionit tyre perëndimor.